në këtë çadër, në këtë shesh të liris, tash 60 ditë është ditë Pashkësh. Dhe do të vazhdoj të jetë ditë Pashkësh, sepse ditë për ditë e natë për natë, këtu në gjallet e rilit shpresa për një Shqipëri më të mirë. Kjo është një shpresë e madhe, një ideal i madh, një kauzë e madhe për cilën jemi bashkuar dhe për cilën jemi të vendosur të qëndrojmë deri në fitoren totale të qytetarëve shqiptarë.